Goditja qaj e bëri nuk ishte aq e rrezikshme. Gjuajtja Hollas përfundoi direkte në duart e portierit të Trepqes 89. Në kuadrët e gjirës së 5 të ligës së parë u zhvillua derbi lokal Mitrovicas mes Trepqes 89 dhe Trepqes, ku kjo e fundit triumfoi me rezultat minimal 0-1. Në minutën e 27, gjërat ju vështirësuan Trepqes 89, pasi që lojtari Shivendu u përjashtua direkt me karton të kuq për ndërhyrjen e rënd që bëri në kundërshtarin. Edhe pse me një lojtar me pak në fush, Trepqa 89 kishte raste, por që nuk i konkretizoi. Në anën tjetër, me të filluar pjesa e dytë, Trepqa ndezi motorët, megjithatë nuk gjeti portën. Por Ardit Miftari doli të jetë më precizi duke shënuar pas një asistimi fantastik të Kosumit nga pothuajse gjysma fushës. Shënon Trepqa, autori golit Ardit Miftari. Më kaq nuk u ndal ekipi Emin Baliçit pasi që ata realizuan edhe një gol tjetër nëpërmjet Florent Hysenit, por u anulua për shkak të ndërhyrjes së palejueshme që shkaktoi Ardit Miftari. Trepqa nga 5 loj ka shënuar 3 fitore, ndërsa ka një barazim dhe një humbje, duke grumbulluar 10 pikë dhe gjendet në vendin e dytë. Në anën tjetër, Trepqa 89 është një vend më poshtë me një pikë më pak. E këto nuk do të ketë kohë për asgjë, të ndërruar shikues. Trepqa